Po du me ju kërku ndjesë shumë për mbram, kam qenë jashtëzakonisht i agravuar, siç kanë qenë shumica njerëzve. Po du me ju bo ftesë me hek videon e ndodhisë mramshit, mos harroni, është prindët e Gjestit e shohin, familja Gjestit e shohin, nuk ka mirë me pa, heqni atë video, mos e bëni për gjykime, unë se kam përdor, nuk edhe me pa përdor e kisha hek, nuk është në rregull, kështu që ju kisha ftu me hek qatë video. Mos harroni, sonte e kena një live të jashtëzakonshëm, të mrekullueshëm, ku ju mundi me bo pyetje të ndryshme atyne që do t'jenë prezent. Tema diskutimit do t'jetë finalistët dhe fituesi, apo fituesja. Unë ju kisha ftu me sinqeritetin më të lartin edhe një herë, më falë, për kërkoj falje për reagimin tim, dhe mos e merrni personale, Jozi do ta paguaj me ligj atë që ka për ta paguar.